Shumë, sepse tregon që kemi bërë një zgjedhje të mirë në skuadrën tonë. Vota preferenciale praktikisht në të gjithë listën është e shpërndarë, por nga ana tjetër kemi sigurisht dhe vendet e para, siç është rasti i Ceno Klosit, i cili kryeson listën me mbi 16.000 vota, apo rasti i Asflora Haxhiu, që përfaqëson pra grupin e deputetëve të Lushnjes, doktorin, i cili ka marrë, nëse s'gabojmë, rreth 12.000 vota, apo dhe rasti Antoneta Dhimës, që është më e votuara nga femrat, mbi 6.000 vota. E gjitha kjo tregon që kemi bërë zgjedhje të mira, dhe nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që kësaj radhe kemi pasur një përfaqësim me njerëz që janë lindur dhe kanë rritur këtu. Për shembull, rasti i Ceno Klosit është një djalë i cili është lindur në Fier, është rritur këtu, është shkolluar këtu, pastaj sigurisht me kontribute në Partinë Socialiste, me arritjen karrierën e tij, siç është dhe rasti i Altit. Alti vjen nga një familje pra socialiste në thelb, por ama është vlerësuar dhe për faktin që është një nga kirurgët më të mirë në Shqipëri dhe jo thjesht në qark, që njerëzit e njohin dhe personalisht. Kështu që e gjitha kjo tregon që këtu është bërë një fushat ku njerëzit kanë arritur që të njohin kandidatët, sepse edhe po të shikoni votat, votat janë të shpërndara nëpër kuti, sipas zonave ku ata kanë punuar. Pra ti nuk shikon vota që ka një kandidat 200 vota me një kuti, pra nuk janë votat e organizuara, por janë votat e shpërndara sipas zonave ku ata kanë punuar. Dhe kjo tregon të gjithë suksesin e fushatës, për të thënë drejtën, unë gjithçka e atribuoj aty. Ndërkohë ka patur një disfatë të madhe në drejtim të opozitës dhe koalicionit PDSHM, jo vetëm në rang kombëtar, por edhe në rang qarku. Në fakt, deputeti Luan Baçi sapo ka pranuar publikisht humbjen e thellë. Do të kishit një mesazh për opozitën? Nuk e kam ndjekur prononcimin e zotit Baçi, megjithatë, në qoftë se e ka pranuar publikisht, tregon qytetari, tregon profesionalizëm. Unë me zotin Baçi kam kohë që jam në parlament, kam respekt për atë çka ai përfaqëson. Në fund të ditës përfaqëson të gjithë qytetarët e djathtë qytetit të Fierit, apo të bashkisë Fierit, apo qoftë dhe të qarkut, ashtu siç kemi dhe kolegë tjerë, siç është Sajmir Koreshi apo kolegë të tjerë. Kështu që unë i uroj suksese në detyrën që ata do të kenë në parlament, duke qenë se janë në listë të mbyllur. Kjo është një betejë e cila ka qenë e drejtë nga fillimi deri në fund, pavarësisht akuzave që janë thënë në mënyrë të retorikës politike, do t'i quaj unë më shumë nga ana e tyre. Rëndësi ka që procesi shkoi në mënyrën më të mirë. Partia Socialiste ka administruar të gjithë këtë situatë pas një lloj konfrontimi dhe problematike tjetër. E kam thënë disa herë që në ditën e zgjedhjeve ka pasur nga ana e Partisë Demokratike disa shkelje flagrante të kodit zgjedhor, megjithatë qëndron në përgjegjësinë e tyre. Rëndësi ka që procesi i administrimit të votave ka qenë i qetë. Këtu ka kontribuar patjetër edhe skuadra, pra zoti Baçi, se s'ka skuadër tjetër, zoti Baçi për sa i përket Fierit dhe për Lushnjën, Sajmir Koreshi, kam përshtypjen, atë kam parë në përkëzazë. Kështu që kjo tregon që në fund të ditës gjithçka është mbyllur siç duhet. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve, ne na ngelet diaspora dhe. Po, po. Shumë faleminderit dhe juve, ne na ngelet pjesa e diasporës që është shumë e rëndësishme. Ju e dini shumë mirë që qarku i Fierit diasporën kryesore ka në Greqi, ndaj shpresojmë shumë që me vendimarrjen e sotme nesër të fillojnë të numërohen votat e të gjithë atyre që qarku i Fierit ka në diasporë, sidomos në Greqi, pasi pjesa tjetër është numëruar dhe Partia Socialiste ka një përqindje shumë të lartë, mbi 66%. Ndërkohë Nisma Shqipëria bëhet, e cila pretendonte për një mandat, si paraqitet deri në këto momente? Nuk e kam ndjekur për sot, deri dje ka pasur një ecuri që ka qenë konstante. Pra, aq sa ngrihemi ne, ngrihen dhe ata, kështu që nuk ka pasur diçka për t'u shënuar. Do të shikojmë se çfarë do ndodhi me votën e Greqisë. Ne kemi shpresa, ashtu siç e thash, kryesisht banorët e qarkut të Fierit në diasporë ndodhen në Greqi, ndaj besoj që për Partinë Socialiste do jetë një hap tjetër drejt fitores dhe konsolidimit të 12 mandateve. Shumë faleminderit për gjithçka keni bërë, punë të mbarë. Faleminderit.